I mzot Angelo Massafra, mikpritin e Shkodër, eminencën e tij, kardinal Giuseppe Betori dhe kardinalin shqiptar Domer Nestor Shani, të cilët fillimisht vizituan muzeun e kujtesës, ku pan nga afër edhe qelit, ku shumë klerik janë torturuar dhe janë dynuar për shumë vite. Noi sappiamo che la fede cristiana. Ne dim se besimi krishter është themeluar mbi sakrificën e Krishtit, por që nga fillimi i jetës së kishës, vuajtjet e Krishtit kanë qenë gjithmonë të bashkuara me vuajtjet e martirëve. Ndaj duhet të jemi mirënjohës edhe martirëve të lashtë, natyrisht si dhe atyre të kohëve tona. Papa, ashtu si papët të mëparshëm, në vizoi faktin që sot në kishë nuk ka më pak martirë se sa kishte në fillimet e jetës së kishës, ndoshta në kohët tona. Urrejtja në lidhje me fen dëshmohet në shumë vende e forma, sa që ka kapërcyer edhe pengesat e shpalljes së Ungjillit në dekadat e para të shekujve të parë të jetës së krishterë. Por duhet të them se këtu në Shqipëri, e gjithë kjo është pothuajse një veshje shkencore, një pozicion i brendshëm kundër një pranie që ishte e rëndë. Duke kujtuar vuajtjet që ka kaluar në regjimin komunist, kardinali shqiptar Domer Nestor Shani tha se duhet të bëjmë vepra të mira pasi vuajtjet kalojnë dhe për të mirat do gjykohemi. Dy fjalë të shkurtë që më majtë më të gjithë, majtë të bëshët të pashën të bosë, se jena kërë vepra të Zotit e në partë nesën një të pasosën. Më sërëmë se shumë kushë që më të këtë arru, ka më arë kërë shqiptar për dy të në herë. Kanë më njallë të gjithë njerëzit e dekun që ishë në damin, këtë që i bari u mirë që i danë delet në vedi, hëdhit në vedi, ka me kanë marë bota. Se mas lepeve që i kena pa, kena me pas njant e lumlin o dërësin hinore. Shpirtën të gjithë njerëzve kanë me njekë vepër të mirë që kanë pa, për amëshim. E pas unia të anën për të vofnit, ka me shkëqy si matë fosë të dita dhjët për gjithë njerëzimit njant e lumlin e pa matë në qëna për. Eminenca ti, Giuseppe Betori dhe kardinali Domer Nestor Shani vizituan edhe motrat Klaris dhe ndërkohë zhvilluan një takim vllazëror në arqipeshkvinë e Shkodrës, ndërsa në fund morën pjesë në kremtimin e meshës së shetë në katedralen e Shkodrës.